Gjatë 9 muajve të kaluar në Gostivar me rrethin ka ndodhur gjithsej 207 aksidente komunikacioni, shifra këto të publikuara sot nga policia. Krahasuar me periudhën e njëjtë nga viti i kaluar, numri i aksidenteve është zvogëluar për 10. 106 nga këto aksidente ka ndodhur në vendet e banueshme dhe 101 në rrugë të hapura. 3 nga këto aksidente, apo 2 më shumë se vitin e kaluar, kanë përfunduar edhe me pasoja tragjike, gjegjësisht me paq viktima. 19 nga aksidentet kanë çuar në 21 persona të lënduar rënd, 52 me 84 persona të lënduar let, kurse në 133 aksidente shkaktuar vetëm dëm material. Arsye më të shpeshta që kanë çuar deri në aksident, policia përmend mos përshtatjen e shpejtësisë në 59 raste, mos mbajtja anës 28 raste, veprimi pa rregullt 23 dhe mos dhënja për parësi 14 raste. Policia njofton se në 9 mujorin e këtij viti ka kryer kontrole ndaj 13.189 automjete, nga të cilat 341 janë larguar nga komunikacioni, 55 kanë qenë në gjendje jo të rregullt teknike dhe 286 të paregjistruar. Veç kësaj janë larguar edhe 569 vozitës nga komunikacioni, nga të cilat 50 kanë qenë në gjendje të alkolizuar, 426 pa leje për vozitje dhe 79 kanë qenë vozitës fillestar. Shkeljet e konstatuara për periudhën në fjalë janë rrumbullaksuar me 1556 flet pagesa për gjob dhe 2263 thirrje për pagesë të gjobës. 68 nga rastet janë rrumbullaksuar si vepra penale dhe 133 kërkesa për udhëheqje të procedurës penale.